Tezja i jep detaje të tmerrshme për të moshuarën vrasëse. Është dhënë lamtumira e fundit e Ilias Muahmetit, 7-vjeçarit i cili u vra të enjte në Bazel të Zvicrës nga një grua 75-vjeçare. Shumë familjar, miq e të afërm të viktimës morën pjesë në varrimin e 7-vjeçarit në Gjilan. Të pikëlluar e të tronditur me rastin, familjarët e viktimës shpresojnë në zbardhjen e rastit nga autoritetet zviceriane. Tezja e viktimës, e cila nuk deshi të flasë para kamerës, tha se nuk ishte era e parë që autoria e vrasjes të ketë dalë në rrugë me armë të ftohta. Sipas saj, e dyshuara 75-vjeçare kishte probleme mendore, por autoritetet në Zvicër nuk e llogarisnin rrezik për dikë. Nëna e viktimës nuk arriti ta thotë asnjë fjalë derisa me lot vendosi kurora për të birin. Ndërkohë të shtunën në rrugët e Bazelit për rastin e vrasjes së 7-vjeçarit, u mbajt marshim solidarizues deri te vendi i krimit në rrugën Galler Ring.